Mirëserdhënë për balin e telegrafi.com, unë jam Muhammed Herilahu dhe sot do të flasim për shqiptarët në Luginë të Preshevës. Konkretisht do të flasim me atë se çfarë po ndodh në komunën e Medvegjës, në bajën e Sjarinës dhe në fshatat përreth, fshatra këto shqiptare që kanë mbetur të vetmet në territorin e asaj që njihet si Jablanicë. Pra, ku janë shqiptarët sot në Medvegjë? Çfarë po ndodh me çështjen e pasivizimit të adresave të drejtave të tyre që kanë të bëjnë me shkollimin, edukimin, arsimin dhe punësimin. Por mbi të gjitha do të flasim edhe për tema se çfarë kanë bërë Prishtina zyrtare dhe Tirana zyrtare sa i përket kërkesave që vijnë nga shqiptarët e komunës së Medvegjës kryesisht me adresat të cilat po pasivizohen nga dita në ditë nga institucionet e shtetit të Serbisë. Për të diskutuar për këtë tema, sot në studio kam ftuar zotin Muharrem Saliu, i cili një herë është edhe drejtues i Forumit Shqiptar për Zhvillim Ekonomik në Serbi, aktivist të drejtave të njerëzit dhe ndërmarrës nga komuna e Medvegjës. Mirë se po takova me. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Vjen mirë që po shihemi së bashku për të diskutuar për një temë kaq të rëndësishme që ka të bëjë me shqiptarët në komunën e Medvegjës dhe jo vetëm, por ajo çfarë po ndodh sot është më alarmuesme te shqiptarët në Medvegjë, po ndodh një pasivizim, le të themi një pasivizim i fshirës në mënyrë më perfide të mundshme nga ana e shtetit të Serbisë. Në anën tjetër, kjo çështje është adresuar shumë ka marrë një hon të madhe. Por edhe sot njerëzit në këtë komunë, në fshatrat, në vetë qytetin, vazhdojnë të mos jenë pjesë e listave zyrtare institucionale. Që ka po ndodhë, zotri Sali ju? E keni adresu shumë këtë çështje. Tani, ju jeni të shumitar se Medvegja historikisht ka shërbyer si një vend për të bërë eksperimente, thuaj se për gjitha planet që kanë qenë destinuara për hapsirën tonë, sidomos në ish Jugoslavi. Po shkojmë në vitet e 80-ta për shembull kur fillimisht Medvegjë kanë filluar të ndryshojnë emrat e heronjve të popullit të shkollave me radhë dhe duke qenë rezistenca më e vogël pastaj kanë aplikuar në Preshevë Bujanas dhe dikur kanë kaluar në Kosovë që i kanë ndruar me emrat rrugëve, me emrat shkollave me radhë. Edhe sot e njëjta gjë, por në mënyrë më të përsosur vazhdon. Medvegja është bërë banko pro apo vendi ku testohet po ku sfidohet ndjenja kombëtare, ndjenja jo shqiptare në përgjithësi, dhe pasivizohen adresat pamshirshëm me dekoda me radhë me hoqim nga viti 2011 me tendencë që të njëjtën ta aplikojnë më pastaj edhe në Bujanos dhe Preshin. Kjo është bërë në një mënyrë të përsosur, në mënyrë që është tentuar që të ketë një krim përkryer, në mënyrë që mos kemi mundësi të dëshmojmë atë krim edhe pse ne po e vuajm atë, do me thonë pasurjet e kësaj që ka ndodhë, janë njerëz të gjallë sepse janë me mira, do me thonë bi 4.000 shqiptarë që mungojnë nga lista zgjedhore që nga vitit 2015 deri në vitin 2019 dhe pa llogaritur pjesën nga vitit 2011 kur ka filluar faktikisht të aplikohet ky ligj e me tutje, ndërkohë nuk flet askush për një pjesë tjetër që janë të rritë, e posalindur, kanë 2 dekada që nuk lejohen më regjistru atje. Po flasim edhe për ata të gjithë ata pas vitit 2000, që kanë lindur, që kanë lindur pas luftës në Kosovë. Këto rregullat e cenzusit nuk është se mund të interpretojmë siç duam ne, kanë disa parametra që pak a shumë nuk është se variojnë, do të thonë tepër. Nëse numri i adultëve apo i të rriturve është 6000, aja është janë 2/3, do të thonë, që mungojnë. Rinia është gjithmonë më shumë se të rriturit. Se çdo familje s'ka ku dy antar du t'i ketë. Po, do me thonë, mungojnë edhe po ashtë tjerë që nuk janë të regjistruar fore. Pra jemi të folë për një numër të madhë të popullsisë e cila është duke u tretur. Nuk kemi mundësi asta të dëshmojmë. Kjo është bërë nga 60 doktor shkencash me emër dhe mbi emër, për i tyre 4 akademik, ndërta ka edhe e pror ushtarak, general ushtrije, e të lamive dryshme cilët bashkarisht e kanë saju këtë plan, fillimisht duke i nxitur shqiptarët në Serbi që të pranojnë nga Kosova njerëz për të strehuar atje në mënyrë që të jepet adresa e përkohshme dhe të marrin shtetësinë e Serbisë për të kërkuar azil në vendet e ndryshme. Shqiptarët kanë rënë këto grocka, i kanë përkohë këto, i kanë strehuar nëpër shtëpi adresa fiktive dhe pas 3 viteve, dikon vitin 2013-14, ky grup ekspertësh, domethënë, në Beograd, nën preteksin se po rrezikohet jugu i Serbisë nga
invazioni shqiptar, po ndryshojnë strukturat mm-hmm. demografike, ngrehin planin cilin e këshin paramenduar paraprakisht dhe i prezentojnë prezidentit sot, do më thonë, në Serbi, duke i kërkuar ndihmën e tij që ta shpëtojmë Serbin nga shqiptarizimi e jo vetëm i Medvegjës, por edhe deri në Nisha atë që kanë jugun e Serbisë që po përmendet. Po, deri atje. Edhe pastaj fillojnë ata, domethënë fillimisht i ludojnë Bashkinë Evropiane me ligjin për pasivizim, i përmes cilit keq përdorin segmentet caktuara të këtij ligji, duke i keq interpretuar qëllimisht, dhe atje paraqesin një version se do ta përdorin ekskluzivisht për pastrimin e listave, me që po dalim nga një periudhë post-konfliktuale, që ata kanë quajtur domthon pas luftë është fjala. Dhe du t'i pastrojmë listat nga njerëz që nuk janë marrë në mesin tonë, mm-hmm. listat zgjedhore. Mm-hmm. Dhe atë ligj, dhe me thonë, atë segment ligjit, më e kanë apliku, respektivisht, po e aplikojnë edhe tani për pasivizimin adrese. Qëfar mundëson ai ligj? Ai ligj u jep mundësin që të verifikojnë fizikisht, mm-hmm. a ekziston personin fjolla jo, sepse njerëz për shembull që janë shpërngul nga Serbia Jugut, themi kështu, në Kosovë, sidomos në periudhën kur ka qenë në funksion respektimi marveshjes së zonës sigurisë, një numër i madh i popullsisë që ndoshta është shpërngulja më e madhe pas vitit 878 në të kaluarën tonë. Ata njerëz nuk kanë pas mundësi më u verifikuar realisht a janë gjallë apo të vdekur sepse kanë qenë shumica në Kosovë. Po. Edhe me atë pretekst kanë kriju një mekanizëm që me dolë fizikisht me po verifikimin teren a janë njerëz aty apo. Domthonë këto gjitha kanë qenë studiume me kohë, por ju ka duf një shkas dhe shkasin e kanë kriju duke u mundsuar. Duke u mundsuar. Ti le marr po. Tani po, nëse marrim edhe e këshyrim, domethënë fshatrat më të larta të Medvegjës dhe vetë Medvegja dhe komplet komuna, le të themi është ajo zona e fundit në të cilën kanë mbetur shqiptarët prej shpërngulis së vitit 1878 që përmendët jo, 78 e tutje, nga Toplica, Jablanica, Nishje, të gjitha ato, deri atje, do më dhënë është pjesa e fundit, ajë muri i fundit. Po sot, 2022, kur jemi, kjo pi bjenë që po ofrohet, nuk po të kurët ajo pjesa e. Dhe kjo është alarmu, se me këtë metodë e cila në vazhdimësi është përdorër, e thatë jo, prej maheret, pasaj me ato prapashtesat e mbjamnat të shqiptarët kryesisht në komunën e Medvegjës, e deri të sot të pamundësia për të regjistru për qenë qytetarë. Qka është duke bërë, le të themi, Prishtina dhe Tirana, sa i përket kërkesave? Tashmë ajo është publike, po dihet, janë alarmuar institucionet e Bashkimit Evropian, deputet të ndryshëm të Parlamentit Evropian, organizata ndërkombëtare në Serbi, si OSBE, UNHCR, IOM, të gjitha të tjera. Këtë është në rregull deri këtu. Është institucionalizuar si temë. Por pasivizimi po ndodh. Njerëzit mbesin pa dokumente. Kjo po bëhet një pastrim etnik i shekullit nëzeteni. Në anën tjetër, kryeministri shqiptar i të gjithë shqiptarëve që ishdashme qenë si pas kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, vazhdon me ato takimet e time presidenti Serbis i cili po i bën këta. Bën si kur s'po ndodha gjë, po. Apo bën si kur s'po ndodha gjë realisht. Ju i cekt, me thonë, gjitha këto aktivitetet që janë brenda dhe jashtë. Por, mos tarojmë se edhe diçka du të përmendi. Medvegja, që në kohën e, do më thëgur, kalin pluralizmi, ka ngell edhe pa një subjekt vetin, gjë që nuk ka ndodhë me Preshev dhe Bujanovc. Dhe pasoj, apo mekanizm lehtësues për Serbin që të aplikoj këte loj gjenocidi. Është më sforcimi shqiptarve në Mërgjeq, e vërtet. Është edhe bulizmi politik i dy komunave tjera. Mm-hmm. Ato lehtësisht, do më thënë, janë suportu nga Serbia me kriju vazhdimisht subjekte dhe atje në disa dhjetra subjekte në të dy komunat bashkarisht, ndërkohë që në Medvegjë nuk kanë lejuar asnjëherë me kriju një subjekt. Dhe kjo e ka mundësu krijimin e këtij boshllokut informativ për një dekadë tërë, nuk është di çfarë po ndodh në Medvegjë. Është shumë e rëndësishme të përmendet kjo. Okej. Okay. Kur po thonë nuk është ditë çka ndodh, domethënë është mjet anash, si tretësore, dytësore, zakonisht nuk jina Preshevës, edhe në Kosovë është veç Preshevat dhe Bujanovci. Po tani kjo është shumë gabim sepse fillimisht ne do të flasim për shqiptarën Serbi dhe jo për këtu. Veçanti, e vërtetë. Pse flasim për shqiptarën Maqedoninë, Malzi dhe kur është në pyetje Serbia flasim për Luginë. Pse do të përkufizohemi me një përshkrim gjeografik, kur shqiptarët janë shtrirë në krejtë Serbinë. Para lufte ka pas më shumë shqiptarë në Serbi se serbë në Kosovë. E vërtet. Edhe tani është kështu.
Prandaj, kjo, këtu duhet jemi të kujdesshëm, do me thonë, mos bëhemi, të interpretojmë gjërat ashtu si që janë, do me thonë, nuk duhet të anoj asë andaj, asë këndaj. Prandaj, për të këthyër të kë pytja ju e qëfar pëndodhë me shtetet tona në të fjollë, me Kosovën në këtë rast, me Kosovën dhe Shqiprinë. Në Kosovë, pikrisht përqendruar në këtë temë, kemi punuar vitin e kaluar për të krijuar një trup koordinues, i cili do t'i disiplinonte subjektet politike në Serbi dhe do t'a krijonte një mekanizëm që shtetet shqiptare të ushtonin autoritetin e tyre tek shqiptarët serbi, të cilin nuk e kanë. Nuk e kanë për arsye se nuk kanë investuar dhe i kanë lënë në mëshirën e fatit. Dikush tjetër e ka bërë këtë. Pushteti qendror në Beograd ka investuar sipas interesave të veta, siç e thash, nuk ka investuar me dijë, por ka investuar në dy komuna tjera, derisa ka arritur të na imponoj një identifikim përmes një përkufizimi gjeografik dhe ne e kemi pranuar si till, flasim për Luginë, domethënë duke harruar gjysmën e Luginës, sepse me vdegja me sipërfaqe bën sa dy komuna tjera me pasuri të soja natyrore bën më shumë se ato dyja me radh. Prandaj këtu është esenca e problemit. Është punuar, do me thonë, ja këtu, tani përboha një vit, do me thonë, me 4 djetor të vitit kaluar, është një marveshje dy ministrive të punëve të jashtme, e cila kishte për objektiv të disiplinante funksionimin e politikës, temi kështu, apo... Edhe ka qenë kjo më kujtohet mes ish ministrës Meliza Radinaj dhe Zoti Coka, po. Janë në shkuzit të, edhe gjithë kjo kishte përsynim, gjitha këto pika kanë bëjnë me Medvegjen, që ti kthehet identiteti Medvegjes. Esenca ishte të krijohet një trup koordinues, i përfaqësuar nga një përfaqësues i secilës komun dhe nga një përfaqësues i ministrive përkohëse, punëve të jashtme. Një vit pas, çka ka ndodhur? Një vit pas, ndodhi pastaj që në Kosovë u ballafaquan me zgjedhjet parakoshme, masanej në Shqipëri ishin zgjedhjet e rregullta. Atje themi kështu, vendosa kontaktet edhe me Ministrinë e Punëve të Jashtme prapë për një herë tim, por këtu nuk arrita akoma. Tani po vi prej një takimi të tillë, domethënë me Ministrinë e Punëve të Jashtme këtu. Dhe ideja është që kjo të aktualizohet dhe të... Se përshë marveshën, dhe është institucionale mes dy ministrive, ministrat partit shkojnë e vinë, ajo është që është të gjenin, po. Për te i kësoj, unë ndërko kam kontaktuar edhe Ministrinë e Punëve të Jashtme të Maqedonisë dhe kam lyp që edhe ata të involvohen në këtë marveshje duke pas përfaqësuesin e tyre në këtë marveshje sepse geografikisht Preshiva është e lidhur me shqiptar për te i kufirin. Absolutisht, në Kumanova dhe fshatat. Dhe ideja ka qenë që mjetet për shembull që do të suportonin këto komuna të jenë të atribuara prej tri shteteve përveç mekanizmeve tjerë që mund të jenë. Kemi një mekanizëm i cili do të kontrolon lëvizjet edhe politike edhe ekonomika atje, sepse për ndryshe ato vetëm po gjenerojnë subjekte më holla shtjera në dy komuna dhe nuk po arrim me konkludu asgjë. Dhe gjendja me Medvegjes mund të shkoj shumë shpejt edhe ma shpejt në Bujanoc, pastaj veç ka filluar të ndodhë atje. Me gjithë se sot jemi një situatë që edhe kjo jemi mbrapa me këte akoma me këte se nuk është materializu kjo marveshje dhe kemi problemi që ndërkohë, Kosova është nënshkruar se një marveshje të lirë me rritër njoftime në rajon, një prej shumë marveshjeve dëmshme që po i vuën sot Kosova, sidomos që nga prekin neve drejt për drejti në Serbi, dhe kjo marveshje u imponon vetëm me rritër njoftime me lëviz, ndërkohë që ata që janë pasivizuar nuk kanë drejt një rritër njoftim, dhe kjo godet diasporën, rrëthbor 90%, ata nuk mund të përdorin mua aeroportin e Kosovës, nuk mund të përdorin hyrjet. Për shkak që nuk kanë letër njoftimi, me pasaport të Serbisë nuk mundet të më fut në Kosovë pa pasaport të njoftimit, letër njoftimi nuk jep kur. Serbia diasporës jep pasaportën me adresë të ankoruar në diasporë ku është, vetëm pasaportën, por nuk jep letër njoftimi këtu. Dhe do të thonë, ajo tani po na lufton me mjetet tona. Po. Dhe kjo çka mund të bëj reale, çka mund të bëhet këtu nga pala e Kosovës, çfarë është kërkesa për me ne duhet esenca është kjo. Do të kalojmë nga defanziva. Ne jemi në vetmbrojtje dhe vazhdojmë të jemi në vetmbrojtje. Duhet ta ndërprejmë këtë edhe të bëjmë lojën tonë, kuptimin më pragmatik. Kosova duhet urgjentisht të njohë statusin e refugjatëve gjithë shqiptarëve në Serbi, u cilëve u janë pasivizuar adresat pavarësisht kuptimit. Mësoni i parë që ish dosh me ndodhë. Imediat. Domethënë imediat. Po. Statusin e refugjatëve, po thonë. Imediat, po. Dhe me këtë status ata fillimisht ruajnë vazhdimsin lidhjen me rrënjët e tyre
Dhe në anën tjetër kanë dokumenta që më mund të kanë një dokument i cili ju amundson një jetë normale sipas lëvizjes. Ton Kosovë, po aty që janë diaspora kanë mundësi me atë dokument, me orë më fut në aeroport të Kosovës edhe me shku për 20 minuta në shtëpi. S'mund t'ja imponosh me shku në Beograd 3 orë, me humb një ditë me orë me të vegjaj ose domthonë kjo është diçka praktike që dosh. A ka lëvizjen këtë kërkesë? Po tani jemi duke shty. Dhe ndërkohë kjo në anën tjetër do na ndihmonte edhe neve që jemi duke punuar duke u ballafaquar me problemin e pasivizimit, sepse do e problematizonte në aspektin ndërkombëtar, do bënte edhe më e qartë, po, por edhe do të na jepte kohë mjaftueshme për përgjigjet e drejtësisë ndërkombëtare, sepse ajo nuk është çështje që zgjidhet shpejt, ne jemi adresuar, domethënë ju e dini se kemi investu edhe Komisionin e Helsingut fillimisht në Washington, pastaj nga Washingtoni është reflektuar kërkesa aty në Beograd, Beogradi ka marrë përsipër dhe ishte pandemia që zgjoti pak procesin, por megjithatë ka pasur lëvizje në atë e kemi realizuar dhe ka shpresë atë që kjo çështje mund të adresohet deri në nivel që të mirret me SRZ, shteti Serbisë, mbi të gjitha presionet duhet bëjmë mbi shtetin Serbisë e cila po bën pasivizimin. Neve na përket që ta dëshmojmë këtë. Dhe drejtësinë bën punën e vet. Unë jam i bindur se ata do të na jepin drejt sepse nuk ka çetë rrugë tjetër, absolutisht. Mirë, po problemi është për ta dëshmuar këtë dhe për këtë duhet kohë, ndërkohë që ne nuk kemi kohë sepse jemi të vendosur në një pozicë që koha nuk është miku jon në këtë rrugë, prandaj duhet të lirohemi nga politika defanzive dhe të kalojmë në ofensivë. Nuk them në ofensivë, por s'paku të jemi në një kërkesa më reale, më reale. Për mbyllur pasi që jemi të audiencë online, natyrisht për të pasur përveç çështjeve politike, punësimit, problematikave të pasivizimit të adresave, të gjitha këto të cilat ndikojnë në jetën e përditshme qytetarëve, është edhe një aspekt tjetër i zhvillimit ekonomik. Pa një punësim të mirë, pa një ekonomi të mirë, edhe nuk mund të jetohet. Mbi të gjitha, nëse s'ka punësim. E di që si ndërman, si drejtuesi i forumit shqiptar për zhvillim ekonomik, edhe në takimet e fundit që keni pas me Odat, ka iniciativa të tilla të cilat mund të kontribuojnë për zhvillim të qëndrueshëm, të cilët do të ndihmonin njerëzit mbi të gjitha për të jetuar me vazhdimë jetu atë. Cilat janë planet në këtë drejtim? Për një zhvillim të mirë ekonomik duhet infrastrukturë dhe duhen kuadro. Kur jemi tek kuadrot, jeni dëshmitar edhe ju tani 20 vite në që kuadrën kanë lëviz edhe është problematike. Kanë lëviz dhe shtetet tona me vetdije, domethënë kanë hesht. Me vetdije duhet kanë hesht. U kanë lejuar disa bursa për studiuar jashtë, gjë që i bojnë edhe shtetet që nuk janë që nuk i përkasin nacionalitetit tonë. Edhe Italia t'je bursa apo Gjermania, kushdo t'je bursa me shku me studiu jashtë. Çfarë duhet të them me këtë? Duhet të them se Shqipëria, Ministritë e Kulturës, të shteteve respektive e kanë ditë se diplomat e shqiptarëve që studiojnë këtu edhe në Shqipëri nuk pranohen në Serbi. Tani e dy dekada, edhe vazhdojnë me hesht, po. Ndërkohë që domethënë vjen e krym fakultetin në Kosovë, mundesh me u bo çfarë do, edhe kur shkon atje ai tani. Jo, ai ka ditë se kthehet më fare sepse para se më ardhe ka ditë se nuk i nifë diplomën. Po. Po. Tani tendenca e rinis, po edhe neve të rriturve, është gjithmonë me lëviz nga zonat rurale drejt zonave urbane. Edhe sikur të nifet diploma, sigurisht se gjithë ata që studiojnë në Prishtinë nuk kthehen atje. Erëre më kur nuk kanë opsion tjetër. Domethënë ata kanë pas vetëm një zgjidhje, me ngel parsin ose me vendos me u shpërngul definitivisht nga vendja e tyre duke shkuar më arsim u dikun tjetër. Është vërtet. Po. Nëse merrni statistikat e Universitetit Tetovë, sa shpërngulje ka pas të kuadrove para universitetit, dhe pasi që është hop universiteti, e kuptoni sa e rëndësishme është fakulteti me qenë në këto pjesë. Domethënë, këto shtetet tona nuk kanë duke mos patur një koordinim përbashkët, sidomos për politikën e jashtme dhe ajo që ka të bëjë me segmentin e shqiptarëve në Serbi, ka krijuar hapësirë që dikush të lëvrojë atë sipas dëshire. Edhe të gjejmë potenciale për gjithçka. Sepse e kanë pas aleat bashkësinë ndërkombëtare, duke ia treguar problemin, shiko. Rregull që me Serbinë si jemi dakord, po tani këta njerëz që aty kanë drejtë marrësi mua, por nuk kanë. Po, da. Shumë thjesht. Jo kanë drejtë, atëherë na ndihmoni ju, ushtroni autoritetin juaj që të hapin fakultete aty. Dhe më pas hap fakultetet, por tani nuk është vonë, dhe sot që flasim do të bëhet sepse askush nuk garanton se nëse do arritni marrëveshje me Serbinë,
Të ndërkohë duke shpresuar se do arrim marrëveshje nesër, ne po vazhdojmë utret. Do të thonë, ne spaku një pjesë të kuadrave do ta kishim aty, sepse kemi problem edhe për riciklimin e kuadrave ekzistuese, ne po vjetrohemi në kuptimin edhe kjo është. Dhe teknologjia ka zhvilluar, kanë avancuar kërkesat janë të ndryshme të shekullit të sotëm. E njëjta është, do të thonë edhe tek infrastruktura. Medvegja është izoluar, e kuptoni, Preševa dhe Bujanovci kanë një kufe i cili u mundëson edhe qarkullim të mongrave. Gjë që nuk e ka Medvegja. Medvegja ka një kufe i kategorizuar si kufe i rendit të dytë, që nuk lejon qarkullimin e mongrave. Sot, flasim realisht, janë më të favorizuar në aspektin logjistikës prodhues të Leskovcit, se në Medvegjë. Sepse unë nga Medvegjë të nisem me shku në Leskovc, dhe pas të me vendu se përshkoj për Vrojnë më orën Preševa, apo në Përnish në Merdorë, dërsa i Leskovcit është më ofër se unë më orën Kosovë. Po, edhe këtu janë pengesa reale. Këtu janë reale që egzistojnë. Ju keni adresu këto, po besoj edhe përmes afecit edhe te Oda Ekonomike Kosovës dhe te kjo. Ku është fillimi i këtyre, le të themi, diskutimit për bashkët me Oda, qoftë Odën Ekonomike këto, atë në Maqedoni? Atë që nuk kemi arrit të realizojmë përmes politike, ne po më duket se jemi në një fillim të mbarë me subjektet ekonomike. Këte e kam mirëprit Oda Ekonomike e Shqipërisë, Maqedonisë Veriut, përëndimore, përëndimore, se dirisa të po veri, do të kete dhe juge përëndim e lidje, dikur, pra tani është Oda Ekonomike e Maqedonisë përëndimore. Në këte, ombrejlë, jemi fut barabartë Forumi Shqiptor për Zhvillim Ekonomik që drejtoj unë, Forumi Shqiptor për Zhvillim Ekonomik në Malëzi, dhe këto tri shtete që i cekëm, dhe antarët e bordit kemi vendos të investojmë nga 50.000 euro, që të kryojmë një fond prej 1 milion. Në mund se cila... Aty jemi të barabart, aty jemi tret në një forum në bashkë shqiptarë, dhe më thonë është... Dhe se cili antarë kemi vullnetarisht kemi pranu me deponu, me i akumulu këto mjetë e bashkarisht, fondi cili nuk limitohet vetëm në ato, por do të publikohet dhe do të jenë mirë se ardhur edhe ndërmarrje tjera që duen të investojnë atje. Dhe kjo është, do me thonë, një hap konkret, mjetët cilat do të shofim, të i adresojmë së bashku me ato të qeverisë Kosovës, shpresojmë se do të bëj edhe Shqipëria, tendenca është që të krijojmë takimi. Qka është qëllimi i kësaj, do me thonë, për mes tyre fondeve në tanë, qëfar planifikohet të bëhet? Tani, planet janë shumë qarta, do të identifikojnë fushat e mundshme ekonomike, dhe me ku mund të investohet dhe në qka do investohet, që mund tjetë kultur arsim, apo ekonomi, qovë blektori, buqësi, fasoneri, apo fushat tjera, do t'i paraqesim bërë dhe projekte që fitojnë këtë projekte që realizojnë pikë më të mira, dhe me thonë që të regohen më të realizushme, më fitim prurse, do t'kenë prioritet dhe do t'i finansojnë. Por, qëllimi jonë ka qenë me ishtu bugjetin, qofë për mes mjetëve që ka ndohë qeveria, bashkarisht me mjetët tona, me mjetët që do t'i kërkojmë edhe shtetit shqiptarë, por ideja është t'i kërkojmë edhe Serbisë, sepse fakti që ne jemi në atë shkallë të pashvilluar është kryesisht neglizhencës që e kam bëta për mos investime. Serbia nuk ka investu, ajo vazhdimisht ka vjel mjetët për aty dhe asë njerë nuk ka kryrë mrapa. Te qështja e fundit, e nesëm me pasivizimin, folim për zhvillimin ekonomik, folim se qëfar duhet të bëjë Prishtina dhe Tirana. Për fund, zotri Saliu, si aktivist, si person që jeni i familizuar shumë me qështjën e pasivizimit të adresave, por edhe të një loj unifikimit të shqiptarën në Luginë të Preshevës, cili kishme qenë mesazh juaj i fundit për shqiptarën në Luginë të Preshevës, se shep, shpesher, unë jam të e po, fletë dikosh në kryën veti, fletë dikosh në kryën veti, kur që kërkujt, është një këshillë kombëtare atje në nivel të Luginës, ka probleme, por menoj që një zonë i unifikuar kishme zgjidhë dhe me avancu problemin, cili kishme qenë ajo një farloj thirje juaj, sa këtë shqiptarve Luginë të Preshevës. Këtë e mërosi përbashkëta shumë i domosdoshëm, jo vetëm për t'i rumbullaksuar edhe artikuluar kërkeset të shqiptarve në Serbi, por edhe për t'i bërë një krah qeverisë Kosovës në këtë rast. Po përmendi rastin e vizitës ministrës punëve të jashtme në Preshevë, dhe nëse keni përcjell ju, ankohet kryetoria komunës se Serbia nuk po respekton marrëveshjet që kanë nënshkruar disa herë me shqiptarë, me përfaqësues politikë shqiptarë në Serbi.
njëtët problemi i ka edhe Kosova me Serbina, e s'përrespekton marveshjet as me Kosovë, dhe, dhe me thonë ku jemi këtu. E, nuk mund të imi të ngarkojmë barë Kosovës akoma, përsejnë që... Përsejnë që ka edhe vetë i kotë pazidhë. Mm-hmm. Zyra e cila e, është përfolur nga qeverit ndryshme këtu në Kosovë, duhet të ketë një rol të rëndësishëm, duhet të jetësohet sa më shpejt me një, e, me një e, titull të ekuivalent me një ministri, të apëlloj një ministri e përkëthim, mm-hmm. si që kanë pasë edhe tjertë, dhe ajo të bëhet një, e, një ndihmis për kërkesat, për artikulimin e kërkesat e shqiptarve, dhe jo, ajo barë të ti shtohet kryeministit në këtë rast. Kryeministi duhet të luftojë për punën po, e vet, kurse kjo zyrë duhet të ndryshon është kur dy vet e kjartë, me një pikë dhe thonë një person barra ja ngarkon një. Po, domethënë një unifikim për me kërku diçka që mos më u bë barra te kryeministri apo diçka tjetër, po me qenë zyra dhe përfaqësues special për atë pjesë, për logjikën. Kështu jep pesh asaj dhe kështu e lehtëson punën edhe kështu merr. Po shpresoj që kjo mund të ndodhë, do të ishte ndoshta si zgjidhje më e mirë. Falënderit shumë për kohën edhe për të gjitha këto diskutime që falem për shqiptarët në Luginë Preshevës e në veçanti për atë se çfarë po ndodh sa i përket pasivizimit të adresave të shqiptarëve në komunën Medvegjës. Ju lutem shumë, faleminderit. Shumë ndëruar, ishim me zotin Muharrem Salio, aktivist ndërmarrës nga komuna Medvegjës, me cilën falem dhe drejtuesi Forumit Shqiptar për Zhvillim Ekonomik në Serbi, me cilën falem për çështjet që kanë të bëjnë me shqiptarët në Luginën e Preshevës, në veçanti në komunën Medvegjës dhe pasivizimin e adresave në këtë komunë. Shihemi në intervista tjera. Продолжение